Ja bërë naftën 2 dollar. Bujku, nafta unë kam thënë, ditën që ne hym nuk është më tepër, të dashur shqiptar, se 40 censa. Kurse bujku e merr 10 censa. Sepse nuk merr një litër, po merr me tone që ti ketë rezervë. Pra shqiptar, blegtoria, që është kyçi kryesor. Blegtoria. I veti tjetrit dhe e thua, sa bagëti do, ja ku i ke, gratis. Por aman, ej, do marrim punëtor, do shesi mish. Mishi do tjetë për turizmi, për shqiptarët. Si tashi që vinë nga jashtë, të pregatitura me ilaçe. Sa mira e mira shqiptar që kanë vdekur nga helmi. Pse ne të vdesëm nga helmi i armiqve tonë shekullor?